אליף בצד שהיא פחת דלדה רוזה סינשין סונדון טוב זו אין חיים פחות כפלה ממנון הוואו אליף בצד שהיא פחת דלדה. אסלאמו עליכום ורחמת אללה וברכתו. מירס את הקועמי פרטבש דואר mësimin e Kur'anit të ndershëm. Sot me lejet Zotit do të përmenim diçka rreth një regullet të rëndësishme e cila na e lehtë të sën të lexuarit të Kur'anit. Ajo regull është shumë e lehtë, mirë po është shumë e rëndësishme në të njëjtën kohë. Kemi të bëjmë me sukunin. Sukunin. Por para se të shkojmë për të spjeguar se çka është sukuni dhe se si funksionan ai, do të bëjmë një përsëritje të shkurt. Ju kujtohet sa shkronja kemi marrë deri më tani? 6. 6. Ato janë? Lideri. Më pastaj? Dëja. Më pastaj? Dëja. Më pastaj? Dëja. Më pastaj? Zëja. Shkronja Z. Më pastaj? Shkronja? Ua. Kemi përmend, kërë kemi spjegu gjithë se cilën prej tyre, se këto janë gjasht shkronjat që nuk lidhen ashtu, nga ona e majt e tyre. Nga ona e djathtë e tyre lejojnë me u lidhë, këndej, gjithë se cila prej tyre, ndërsa ka ona e majtë e tyre, asë njëra nuk lejojnë me u lidhë. Jemi të kjarë dhe këtu? Pse nuk lejojnë lidhje këto gjashtë shkronja nga ona e majtë e tyre? Përshkak se në disa raste ose në shumicën prej rasteve, ato nëse kishin me u lidhë ka ona e majtë e tyre, shëndrohen në një shkronjë tjetër. Mirë. Dhe këtu e kemi të kjartë. Sukuni, çka do me thonë sukun? Sukun do në të thëtë me lën shkronjën të qetë. Nuk pranën ndryshim që e shkron e cila ka sukun. Po si duket sukuni, sukuni është një rumullak i vogël. Kjo është sukun edhe vendoset si për shkronjave. Po e zëmë? Prej shkronjës D. Në pastaj shkronjën V. Në shkronjën R. Në shkronjën Z. Dhe në shkronjën W. A ka dalim mes pikës së shkronjës D dhe pikës së sukunit? Kush dhe më nga tregu? Orna Minire? Ose pëse sukuni i len të qita shkruar. Jo, në të shkruar, kur ti e she, a ka dalim mes kësaj pike dhe kësaj pike? Ka dalim se nuk jenë pika një rumbullak, këse tjetër është vetë një pike. Po, veç farë me zomat lartë të lutem, pika e shkrunis dhe, dhe pika e shkrunis zë, dhe gjitha pika tjera janë vetë një pik e vogël. Dhe më thonë, brendësia e tyre është e mbushur. Ndërsa pika e sukunit është ma madhe dhe brendësia e saj nuk është e mbushur. Jenë atë kjartë? A vrenin do një dalim mes saj dhe kësaj? Gjithë se si. A mund është me i thonë dhe kësaj për arsye se ka një pik lartë? Jo. Në më thonë, pika e sukunit dalën prej pikave të shkronjave për gjithësi. Përshkak se sukuni është maj madhe. Kur vjen sukuni në një shkronjë, thamë e len shkronjën? Të qetë. Sukuni erëzën en, erëzën in, erëzën un. Aty ku ko sukun, nuk gudzën me pos fetha, nuk gudzën me pos kesra, zgudzën me pos damme. Gjithashtu, sukuni erëzën edhe tenvinat. Po e zonë, a gudzën këtu me pos tenvinin en, apo tenvinin in, apo tenvinin un? Jo. Sepse sukuni me qujtë ashtu, mbi zëtërën dhe tyre. Jena të kjartë? Deri këtu?
Ka diçka të paqartë deri këtu? Vazhdojmë tutje. Sukuni nuk mundet me ardhë në shkronjën e parë, asnjëherë. Më kuptoni? Por ai vjen në shkronjën e dytë, tretë apo në fund, varësisht se sa shkronja e ka fjala. Në shkronjën e parë asnjëherë nuk guxon me ardhë. Kur nuk vjen në shkronjën e parë, atëherë do të thonë detyrimisht duhet me pas diçka përpara. Dhe e lidh me shkruajnën që ka ana e saj e djat. Do të thonë ka ana e shkronjës, ka ana e djat. Asnjëherë ka ana e saj e majt. Bonë men. Asnjëherë ka ana e majt, gjithherë lidh me ato që ka ana e djat. Dhe me këtë rast e lexon ed. A thu e d? Jo, e lexon së bashku. Ed. Jena të kjartë? Po e zëmë sukunin, kur është mishkronin dhe. Dhe parasaj është elifi me fetha. Si duhet lexuar nida? Duhet lexuar ed. Ed. A lejohet me lexu e dhe? Jo. Por duhet të lidhin. Ed. Bukur. Shkojmë me elifin me kesra. Dhe para saj, dhe më thonë, është shkronja e rë me sukun. Si duhet ta lexojmë Albana? Ir. Nëse elifin a vije sërish me kesra dhe kemi shkronin z me sukun, gëzim, si duhet ta lexojmë? Iz. Lis. Nëse e kemi elifin me dam me poezëm. Dhe shkronja w me sukun, si duhet ta lexojmë me këtë rast? Duhet të lexohet u. U. A lejohet me u lexu uv? Jo, duhet të jetë w. W. As v, as u. As v, as u për w. W. U me këtë rast. Kujdes. Gjatë leximit të shkronjave, ku në atë fjalë ka sukun, nuk lejohet të shqiptojmë një ë me rastin e lidhjes së fjalës ku ka sukun. Pëzojmë me këtë rast, me bo edhe. A lejohet me bo edhe, ose i rë, ose i zë, ose u vë. Si duhet të lexojmë? Edh. Ir. Iz. U. Ashtu? Deri këtu e kemi të qartë? Po. Edhe një çështje që ka shumë me rëndësime e përmend, se nuk guxojnë me ardhë dy sukuna njëri mas tjetrit. Lis. Si e lexon? Këtë rast? Lexohet dud. Dud. Kjo? Ed. Me të parën. Ndërsa thamë, nuk lejohet me orë dy sukuna njëni pas tjetërit. Por se detyrimisht duhet me qenë faktikisht diçka që i ndonë dy sukuna, sepse s'ka mundësi për me u lexu fjala. A jemi të kjarë dhe rëmi këtu? Po. A jemi të kjarë gjithë? Po. Ama? A e bojmë edhe njëherë një përsëritje gjithë sukunit para se me shku faktikisht për me lexu? Në rregull. Ju kujtohet çfarë ishte sukun? Çfarë do të thonë sukun? Urnamar? Sukuni është një rrath i vogël. I rrallat? Po. I cili vendoset? Mbi shkronjat e tjera. Mbi shkronja, shumë bukur. E sukuni nuk është shkronje, kuptane? Është një shenjë e cila na e lehtëson të lexuarit e drejtë të Kur'anit të ndershëm. A më kuptoni? Neve në e lehtësëm, për shkak se kemi gjuhë amtare. Është një shenë e cila në e lehtësëm. Mirë, e lehtësëm. Po me përkthy sukon, ose qysh me kuptu sukon, orna? Shkrujnë e qitë. Jo, nuk është shkrujnë e qitë. Sukon, do mdo sukoni e len shkrujnën të qitë, e len të pandryshueshme. Nida, aty ku vjen sukoni, a mundet me ardhë fetha
kesra, dame, apo të nvini en, in, apo un? Jo, nuk mund të marrë as kesra, as dame dhe as feta. E të nvina ta mund marrë? Jo, as të nvina. Nasë njërë, dhe më thonë, nuk lejan sukuni diçka tjetër përveç vetës. Sigur se e thamë parëzit, a i mbi zëtërën, mbi shkronja tjera. Unë jam shefi këtu. Do më thonë, ju thot shkronja të tjera. Në regull. Vazhdojmë, nëse s'ko diçka të pa qartë, atëherë vazhdojmë për me lexu. Ka në pytje në diçka të pa kjo? Në regull. Vazhdojmë për me lexu. Hajde a marë të lutëm. Et. Pa. Ev. Er. Ez. Ashtu? Ev. Bukur shumë. Minive? It, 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 is, ew. Shumë bukur. Lis? Ud, od, or, oz, u. Bukur shumë. Lida? Dad. Po? Did. Dod. Po? Dad. Edhe ne? Dad. Bukur? Did. Shumë bukur. Gëzim? Do, dar, der, dor. Tar, daz. Dez, bukur shumë. Albana? Diz, duz, dev, div, du. Edhe njerë dytë fundit të lutëm? Div, du. Du, bra. Hajde listë të lutëm. Viz, dhuz, dhev, dhev, dhu. Bukur shumë. Nida? Rad, red, rëd. Rad. Edhe njerë? Rad. Bravo. Red. Bukur shumë. Edhe në të lexuar, mrekullu shumë. Ka diçka të paqartë në lidhje me sukunin? Jo. Edhe njerë, e fundit fare në lidhje me sukunin. Sukunin nuk ishte shkronje, por ishte një shenje në formë të një pike të rëmbullakët, e cila vendosej si për shkronjave. Ashtu? Dhe aty ku vendosej sukuni, nuk lejoj ke shkronja, fetha, kesra, damme, nuk lejoj ke as të nvin, en, in, un, apo diçka tjetër. Dhe thamë, sukuni e len shkronjen të qetë, të pandryshuar. Nëse dë, mbetë dë, dhe nuk du të lexuar dë, ose di, ose du, ose den, ose din, ose dun, por mbetë vetëm dë. Nëse e shkronja dë, du të lexuar, vetëm dhe. Nëse shkronja r, ajo duhet lexuar vetëm r, ose z, ose u, ose shkronja tjera, cila do t'i shofim në ditët në vazhdim. Kemi përmend, që a shumë rëndësi, se sukuni nuk vjen në shkronjën e por, asnjëherë. Por vjen në shkronjën e dy, tret, apo në fund, varësisht sa shkronja i ka fjala. Kur vjen në shkronjën e dytë apo në tretë, ajo kërkon me u lidh me shkronjën që ka para nga ana e saj e djatë, gjithherë. Do më thonë, dhe thamë, është shumë e rëndësi me e përmend se nuk guxon me u shqiptu një shkronjë ë në fund aty ku ka sukun. A jemi të qartë? Kam bërë diçka e pa qartë në kokat tuaja në lidhje me sukunin? Jo. Ashtu. Kjo është e tëra në lidhje me rregullën e sukunit. Ju presim në vazhdim me shkronjën tjetër.